Të drejtë si më teme të tjera zhvillime, ku edhe pse rruga e kombi Durrës Kukës është në pranë të dhënjes së saj me koncesion kundrejt një tarife pa TVSH, jo më pak se 5 euro për automjetet. Ministria e Ekonomisë ka programuar të investojë gjatë 2 viteve në vijim të paktën edhe 21 milion dollar. Edhe pse rruga e kombit Durrës Kukës është në prag të dhënjes me koncesion kundrejt një tarife pa TVSH, jo më pak se 5 euro për automjet. Ministria e Ekonomisë programon të investojë gati 2 viteve në vijim të paktën edhe 20 milion dollar. Sipas dokumentit zyrtar të investimeve në Ministrinë e Ekonomisë, në 4 lote të rrugës janë programuar investime për 2015-2017 mbi 2.3 miliard lekë, ku pjesa më e madhe e investimit është parashikuar të realizohet gjatë viteve 2016-2017. Mirpo programi i qeverisë për investime në këtë aks ngjan paradoksal, pasi ministri i transporteve ka lajmëruar se do të firmosë kontratën e koncesionit për këtë rrugë gjatë këtij muaji. Me firmosin e kontratës, të gjitha detyrimet për investime obligohet t'i marë koncesionari i ri. Objektivi kryesor i këtij koncesioni për punë dhe shërbime është përmirësimi i autostradës, funksionimi dhe mirëmbajtja efektive e saj. Koncesionari i ardhshëm do të ndërtojë, përmirësojë, operojë edhe mirëmbajtjen e autostradës në bazë të një sër standardesh të përcaktuara të performancës gjatë koncesionit 30 vjeçar. Sipas kushteve të garës, koncesionari i ardhshëm do të mbledhë dhe do të mbajë të ardhurat nga taksa dhe në këmbim do të ketë përgjegjësinë për të zbatuar dhe financuar përmirësimet e autostradës. Gjithashtu detyrohet të ndërtojë një urë të re mbi lumin Drin në Kukës dhe të zbatojë punimet më urgjente e gjeoteknike të stabilizimit. Përgjegjësitë e koncesionit shtrihen nga Milotrit 60 km në veri lindje të portit të Durrësit në detin Adriatik deri në Morin në kufirin me Kosovën.